Deputeti i shkodrës Tom Doshi një herë është edhe kushëri i prek calit i është drejtuar Vermoshit malsinë e madhe për të parë nga afër ato që inspektorati vendori mbrojtjes së territorit ka bërë në kullën e prek calit. Ai është takuar me banorët e zonës ndërkohë që ka dënuar këtë akt të shëmtuar që bëhet duke njollosur historinë dhe vlerat e kësaj zone në qarkun e shkodrës. Unë kam marrë sonë Vermosh për dy arsye. E para është se është mbur tanë malësia me emën e prekësalit, i në mburë edhe në si fis, edhe unë si kushri ti. Ata që menojnë se s'ka lanë prekësalit, këtë mrapën e kanë gabim. Një nërë ato jam unë që do të amroj shpinë e prekësalit dhe emërën e ti. Vjen keqë për këta bura që i pash me lotë në sy. Edhe unë, me thanë drejtën, nuk njëhem mirë për atyne, po kjo ishte një pabesi e male, ishte një pabesi e dy personave që i keni votu të dy, si deputetin, si kryetarin e bashkisë, ishte turp, por kjo na bashkon ma shumë në kelmenzve, ku do që janë, edhe këto që jetojnë këtu, edhe ato që jetojnë në diaspor, ju kërkoj falje të gjithë atyne që kontribuën për nërtimin e kësaj shpije, por i garantoj që kjo shpije do të nërtohet, unë do të kontriboj edhe për projektin e shpijës, shpija do bëhet tre kaqe, jo dy si ishte planifiku, do bëhet edhe busti për prekësalit të përpara, me shprejë zotit, kena informacione që mund gjajmë edhe eshnat e ti, do të bëhet edhe vorri për prekësalit të përpara, shu edhe si vit, si vit i Skënderbeu që është caktu edhe prej kryeministrit, me këtë vit do të rinërtohet edhe shpija prekësalit. Doshi nga ana tjetër u shpresë se askush nuk mund t'i afshi emrin prekësalit. Është krenaria e malësisë male, është krenaria e Shqipnisë, është herok kombëtar, që e ka njoftë 7 shtete të Europës, si prinsë, dhe nuk munden me ahek emrin një policë dhe i kamajerë që keni votu për ta. Deputeti Doshi gjatë kësaj vizita në Vermosh njohu banorët për atë çfarë do të bëhet, ku garantoi se kjo banesë do të rindërtohet, duke u kthyer në muze, së bashku me bustin e prekcalit dhe me gjetjen e eshtrave të këtij heroi kombëtar.